Gjykatësi i Sapos zgjedhur në gjykatën kushtetuese Osman Kadriu sot pas zgjedhjes së tij në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë deklaroi se krahas privilegjeve që i ka ky funksionon bartë dhe përgjegjësi të madhe. Posti gjykatës i gjykatës kushtetuese është post i rëndësishëm, është post i privilegjuar, por në brendin e tij ky post, ky funksion, funksioni gjykatës i gjykatës kushtetuese posedon një komponent transishëm, një tangent transishme, e cila ka të bëjë me përgjegjësi. Ky post duhet të ushtrohet vetëm me përgjegjësi të plot, me qenë se kompetencat e këtij organi, të gjykatës kushtetuese, janë kompetencat të karakterit shtetëror. Me realizimin e kompetencave të gjykatës kushtetuese, realizohet interesi publik i shtetit, interesi publik i shoqërisë, interesi publik i të gjithë qytetarëve. Sipas tij, ligji i miratuar për gjuhët është në frymën e kushtetutës dhe normave kushtetuese për shkak se çështja e gjuhëve është materie kushtetuese dhe garantohet me kushtetut. Me ligjin i cili miratohet vetëm parashikohet teknik, respektivisht si të realizohet e drejta e gjuhës shqipe që të aplikohet si gjuhë zyrtare në vend të Kadriu. Për ligjin për prokurorin speciale publike për të cilën ka parashtruar më shumë nisma para gjykatës kushtetuese, tha se vendim për këtë do të marrë gjykata kushtetuese, pasi që do të shqyrtohen të gjitha rrethanat juridike. Darko Kostadinovski theksoi se do të kryej funksionin me ndërgjegje, në mënyrë profesionale dhe me përgjegjësi, ndërsa lidhur me ligjin për gjuhë dhe ligjin për prokurorin speciale publike, tha se do të prononcohet kur do të çojë vendime ligjore.